Marja e kredis nga ana e komunës së Tetovës për investime infrastrukturore ka ngjallur reagime në këshillin e komunës së Tetovës. Kryetari e komunës së Tetovës, Teuta Arifi, me këtë rast ka kërkuar nga këshilli i komunës Dritë Jeshile për huamarje, gjithsisht marje të kredis në vlerë rreth 4 milion euro, mjete këto që do të destinohen për ndërtime dhe rikonstruime në sferën infrastrukturës në teritorin e komunës së Tetovës. Megjithatë, kjo kërkesë, edhe pse është miratuar nga ana e këshilltarëve, është kundërshtuar nga këshilltarët e PDSH-s. Sipas çarimit të udhëheqjes për financa dhe buxhet në komunën e Tetovës, Ermira Fida, bëhet fjalë për një kredi afatgjate e cila nuk do të dëmtoj bugjetin aktual, ndërsa interesi kredis do të jetë 6%. Këto mjete do të përdoren për infrastruktur rrugore, gjithësisht për rrugët 172, rrugën e Lubotenit, vazhdimin e rrugës Shqipkovic-Brodec, vazhdimin e ndërtimit të rrugës Tetov-Banja e Tetovës. Po ashtu këto mjete do të destinohen për ndërtime të kanalizimeve atmosferike dhe fekale, rregullimin e ndriçimit publik dhe ndërtim të ujësjellësve duke mos përfshirë ujësjellësin kryesor, tha Fida. Këshilltari i Partisë Demokratike Shqiptare Bardhyl Dauti tha se marrja e kredisë këtë vit dhe fillimi i realizimit në vitin tjetër, kur është viti fundit i mandatit të kryetarës, është skandaloze sepse kjo bëhet për marketing politik për fushat që kryetaria të merre edhe një mandat. Ky fjalim ka bërë që të reagojë kryetaria e komunës së Tetovës Teuta Arifi, e cila theksoi se asnjëherë nuk është udhëhequr nga politika, por duke qenë në shërbim të qytetarëve. Ndërkaq koordinatori i grupit të këshilltarëve Bajram Regjepi kërkoi garanca nga sektori financave se mjetet nga kredia nuk do të përfundojnë në llogaritë ndërmarrjeve që komuna u ka borx, ndërsa nga sektori financave siguruan se këto mjete do të jenë në llogaritë veçanta dhe nuk do të ketë probleme shtesë. Gjatë seancës së sotme të Këshillit të Komunës së Tetovës, këshilltarët miratuan ndihmë në vlerë prej 10.000 eurove për banorët e Kumanovës, gjithsisht për lagjen e Trimave, shtëpitë të cilëve u shkatruan gjatë përleshjeve të 9 dhe 10 majit. Ndryshe, tre këshilltarët e BDI-s gjatë seancës së sotme, përveç ndihmës për Kumanovën, të gjitha pikat tjera që ishin rendite i kanë votuar kundër, për shkak të gabimeve gjuhësore dhe teknike në materialit për këshilltarët.